Miqtë e mirë, ju përshëndes drejt për së drejti nga studio e emisionit Me Zemër të Hapur në televizionin News 24, si çdo mesditë do jeni në shoqërinë e këtij emisioni dhe ashtu siç po e ndiqni edhe nga fleshi ynë informativ, ditën e sotme do të flasim pikërisht për aksidentin e rënd që ka ndodhur me datën 15 gusht rreth orës 10:30 minuta ku ambulanca përplas për vdekje një 10 vjeçar. Babai është me ne në një lidhje të drejtë për drejt nga Greqia për të rrëfyer detaje rënqëse të kësaj historie. Për më shumë dishni materialin e përgatitur nga gazetari Ani Lahmataj dhe rikthehemi drejt për së drejti, jo vetëm me rrëfimin tronditës, por edhe me specialistët e kësaj studioje. Ngjarja e rëndë e ndodhur në aksin rrugor Jorgucat Kakavi, në vendin e quajtur Bularat, ku një ambulancë duke ecur me shpejtësi aksidentoi një fëmijë 10 vjeçar, i cili i përpasoi ndroi jetë, shokoi mbar opinionin publik. Burime nga policia bën të ditur se ambulanca ishte duke transportuar një grua të sëmur nga Kakavia në drejtim të Gjirokastrës. Pas shumë orësh pritje për të kaluar kufirin, familja e 10 vjeçarit rrëfen se dhimbja e madhe që ju pushtoi shpirtin ishte papërballueshme. Për më shumë se 24 orë pritje në radhët prej 12 kilometra, fati e deshi që njëri prej fëmijëve të humbte jetën para syve të vëllait 11 vjeç, nënës dhe babait. Me lotë dhe dhimbje të thellë, babai 10 vjeçarit të ndjerë rrëfen momentin kur pa gjithë skenën me sy, kur fëmia qëndronte afër makinës së tij të ndaluar dhe në pritje për të kaluar kufirin. Ai tregon se djali i tij u përplas nga një ambulancë që po ecte me një shpejtësi maramëndse, saqë kjo shpejtësi nuk ja lejoi as ta thriste në emër. Lodhë dhe dhimbje, një sken horror po shfaqej edhe në sytë e djalit tjetër, i cili po lexonte një libër brenda makinës. Nëna dëgjoi vetëm zhurmën e fortë të përplasjes dhe sa bën të vrapoje pa të shtrirë në tokë djalin. Por më shumë ju ftoj të ndiqni këtë rrëfim të dhimbshëm për të qenë forcë ndaj këtyre dy prindërve. Një skenë horror, vetëm ajo, jo vetëm ajo që ka ndodhur pikërisht në vendin e quajtur Jorgucat dhe me këtë aksident, por ne do flasim edhe për detajet të tjera, për dhimbjen se si e ka ndarë kjo familje. Dhimbja është ndarë në dysh në këtë familje. Babai me njëherë mbas vdekjes së të birit, rezultoi pozitiv nga COVID-19 dhe nuk u lejua për të kaluar matan kufirit, aty ku ishin nisur dhe gjeti vdekjen voglushi, por nëna dhe djali tjetër janë larguar në Greqi dhe dhimbjen e kanë ndar në largësi. Vetëm për para dy ditësh, familja është bashkuar plotësisht dhe prandaj vendosi të flasi babai 10 vjeçarit ditën e sotme drejt për së drejti, ekskluzivisht për televizionin News 24 dhe për studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Me mua në studio për të folur sa më saktë juridikisht, por edhe emocionalisht për këtë ngjarje shumë të rëndë që e kam të vështirë edhe për ta moderuar ditën e sotme, do të jetë avokati zoti Ylli Kamerin, ndërkohë edhe ndërmjetës përshëndetje mirëseardha. Faleminderit sepse është një nga temat që na prek drejt për së drejti, sidomos për ata që janë prindër, për mënyrën se si ka ndodhur, por tragjedia nuk ka mbaruar. Pjesa horror nuk ka mbaruar vetëm në momentin e aksidentit, por dhimbja është darë në dysh. Këta prindër nuk e përjetuan dhimbjen së bashku, nuk i bën dot ritualet dhe ceremoninë mortore ashtu siç mund ta meritonte çdo i larguar nga kjo botë, por aq më tepër edhe ëngjëlli i vogël 10 vjeçar që humbi jetën. Përballë te do të kem psikologun Eduard Tafa. Përshëndetje Eduard, mirëserdha. Atëherë le të përshëndesim edhe zotin Nik Ndoj. Përshëndetje zoti Nik. Përshëndetje. Në radhë parë të jap ngushëllimet tona të drejtë për drejta në emër të gjithë qytetarëve shqiptar, në emër të këtij televizioni, në emrin tim personalisht dhe të stafit tim. Faleminderit që pranuat ftesën e këtij emisioni. Faleminderit dhe nga juve. Prej dy ditësh je bashkuar tashmë me familjen sepse dhimbjen e ke ndarë ti në territorin shqiptar dhe bashortja së bashku me djalin në territorin grek. Nuk arritët të ndani dhimbjen e ditëve të para së bashku, megjithatë zoti ju dhën forcë për të përballuar pjesën tjetër të jetës. Faleminderit. Mirë, do të flasim për disa detaje tragjike të atij momenti. Ju prej sa ditësh ishit kthyer në Shqipëri nga Greqia? Zoti Nik, përpara se të ndodhte edhe gjithë kjo tragjedi në familjen tuaj. Ne me datën 1 kishim vajtur në Shqipëri. Një gusht. Një gusht kishim vajtur në Shqipëri. Po. Dhe për të nxjerrë pasaportat,
Nxorëm pasaportën dhe u nisëm për udhëtim, sikur e dimë të gjithë. Dhe në ndodhi ajo që shpresoj mos t'i ndodhë asnjëherë njeriu tjetër. Zotinik, ju i kishit marrë masat e duhura, kishit ndonjë protokoll, e dini që do qëndronit me ditë të tëra në rradhë kilometrike për të kaluar kufirin nga Shqipëria drejt Greqisë, e kishit një informacion të tillë apo u përballët me një realitet të cilit nuk e prisnit ta gjenit? Na kishin thënë që ka trafik, po jo që ka aq trafik me fjalë, sa gjetëm neve atje 10 kilometra trafik. 10 kilometra trafik. Ndërkohë i kishit marrë masat e duhura për sa i përket kryerjes së tamponit apo gjithçka tjetër që ju kërkohej në kufi? Nuk u kë më atë moment me fjalë që ikim neve ishim për të kaluar, unisim për të kaluar, nuk u kërkonte me fjalë tampone sugjerës. U kërkonte vetëm një aplikim që do kaloj me makinën time, për shembull, u donte brenda 24 orëve, mos kusht gabimi gjatë tij, edhe ato e kishim bërë. Kurse tamponët e këto nuk ishin me fjalë detyruar herën e parë që vajtëm neve për të kaluar që na gjeti ajo fatkeqësi që na gjeti. Zotinik, si e gjetët realitetin ku shkuat përveç rradhëve kilometrike, ju thoni rreth 10-12 kilometra, keni qëndruar 24 orë në pritje, mund të ma përshkruani atmosferën përpara se të ndodhte dhe tragjedia? Atmosfera ishte pa përballuar, 24 orë fëmija në makinë, sikur e din shuma prej nesh që jetuam atë. Pas ushqime, gjera nuk kishim, vap jashtëzakonisht e madhe. Një gjë që nuk u përballonte dot aq orë. A patrullonte policia gjatë kohës së pritjes? Policia vinte vërdall, ambulanca kishte vërdall plot. Se qa bënin, qa shkonin, qa vinin, neve nuk dinim asgjë me fjalë, thjesht vinin vërdall, nuk asgjë më tepër, nuk e di me fjalë asgjë më tepër se çfarë. Ato 24 orë zotinik, si jetuat brenda një makine, si jetuat në ato rradh kilometrike, ku hanit, ku pinit, ku kryenit nevojat personale? Ku ti kryenim? Atje asgjë, sikur i dim gjithë, as banjo s'kishte, asgjë s'kishte, as ujë për të pirë. Njeriu niset për një udhëtim që kemi bërë disa herë, po llogarit për 10-12 orë do të shkojë në destinacionin e duhur. Po atje në dul kërcisht ndryshe, kështu se ishte çdo gjë e pa përballuar në atë mes. Ju prej sa vitesh jetonit si emigrant me familjen tuaj në Greqi? Unë kam qenë 20 vjet. Keni 20 vjet. Dhe çdo gusht kështu udhëtonit me këto rradhë kilometrike, me këtë ngarkesë? Jo, jo. Mund të kishte 4-5 orë trafik, e shumta, 7 me fjalë vitet e fundit, 4-5 atje lëvizte. Këtë trafik u bë vetëm këtë vit me fjalë i papam. Vite e tjera kishte 4-5 orë, 7 orë, më varet se si punonin doganët. Edhe kalonim, i llogarisim ato planet tona për ushqime, për ujë, 4-5 orë, po 24 orë, apo 28 orë, apo 3 ditë që kanë qëndruar, nuk i përballon dot një makinë nevojat tuaja. Asnjëherë. Po, nuk e di, kush ishte problemi më i madh i atyre 24 orëve për familjen tuaj, për bashorten, për djalin e ndjer tashmë që është larguar nga jeta, por edhe për djalin tjetër. Çfarë probleme kishit ju në ato momente? Po problemet ishin gjitha, vapa ishte në rallë të parë. Vend që ku të levizin s'kishim, atje edhe po të dishim cep të rrugës, s'kishim ku të qëndroje, djel, një hije diku s'kishim ku të zënim. Dhe asnjë gjë me fjalë kreqisht, si ta them, si baktia, si lëshohen mala, si u ishim edhe neve, gjitha do popli që ishim atje me fjalë, gjitha i... Ju në çfarë datë jeni nisur nga Lezhë, zotinik, për të arritur më pas në pjesën e KKV-s? Unë jam nisur me datën 14 nga ora 4 e mëngjesit. Dhe me datën 14 në 4 të mëngjesit dhe kam vajtur me datën 14 nga ora 10 e paraditës me fjalë. 10 e gjysëm i tillë kam vajtur atje.
Mirë, ne do ndalojmë edhe tek momenti, pra ju keni arritur rreth orës 10 të datës 14 gusht dhe tragjedia ka ndodhur me datën 15 gusht në orën 10:30 minuta. Çfarë mbani mend nga momenti tragjik? Nga momenti tragjik mbaj mend dhe vetëm që më kujtohet, mbaj mend që qunë ishte përbri makinës dhe vinte një ambulancë me shpejtësi jashtëzakonisht madhe. Dhe në momentin që e kam parë ambulancën mund të ketë qenë largë, goxha largë, s'kam arrit me fjallë, a i shpeci kishe makina, sa s'kam arrit t'i thoja qunit, t'i thirja qunit e emrin e qunit, s'kam arrit të nxirin nga goja që mos levis të rri atje, ambulanca e pava sikur ta kishte, si ta themun, e pava që e gjujti 30 metra largë. Dhe më basë në gjarës që e goditi dhe e gjujti 30 metrë largë, e shtypi dhe me dyja rotat të kravut majtë. Kalove me dyja rotat e makinës, ambulancë, në biqunin. Pra, përveç se hodhi thua ti dhe përplasi e rreth 30 metra, përsëri e ka shtypur me dy rotat e kravut majtë. Moment shumë i vështirë edhe për ta riprodhuar edhe një herë për juve, për audiencën. Është një nga ngjarjet që na ka tronditur gjatë muajit gusht, sidomos kur të gjithë gazetarët tan kanë qenë në terren, kanë qenë tek radhët kilometrike orë pa orë, edhe ata për të qenë pranë gjithë qytetarëve shqiptar duke raportuar në kohë reale. Gjithsesi, mund të më thoni pak zoti Nik, ku ka qenë djali në ato momente bashkë me ju? Ju është shkëputur nga dora, ju thonit anash makinës, por pse duhet kalonte dhe t'ishte në rrugën ku po kalonte me shpejtësi dhe ambulanca? Po gjithë njerëzit atje ishim jashtë makinave që brenda makinë nuk qëndroje dot nga vapa që ishte. Atëhere, neve po rrinim, po rrinim edhe fëmija aty me neve, iken fëmija, hynë makinë, fillon të lexojnë libra. Që kishim ca libra me vete për të shtyrë kohën që lexonin rrugës. Për të kaluar orën. Dhe ato hynë makinën, lexonin librat. Kur një moment çuni del nga makina dhe shikoj që çuni ka dal jashtë makinës dhe po rrinte atje, jashtë makinës po rrinte. Bëhet fjalë, ai ka qenë vjen ndarëse të rrugës, ka qenë brenda nga makina, me fjalë, nuk ka qenë nga kursia e shoferit. Pra, ju keni qenë të parkuar, si që kemi parë edhe nga pamjet. Po, sigur duke nga pamjet. Është vija ndarëse me rrugën, ku po uthonte ambulanca nga Kakavia drejt spitalit të Gjirokastrës. Ju thoni që ka qenë me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Djali ka qenë në vijën ndarëse të rrugës. Po, në vijën ndarëse dhe nga makina ime. Që makina me vijën mund të kitë pas në bitë 7-10 pëndë. Që mundonim nga që ajo rrugë bë pas taj dy kalimshë, mundonim që makinat të nëzirëshim sa me jashtë, që ta të linim rrugë dhe makinave që shkonin vinin policia, ambulanca, ku di unë kush tjerë. Zotin Nik, tragjike e bërë në fakti që ju i keni qënë dëshmitarë, ti bashortja dhe djali, apo jo? I kemi parë gjdo gjenë, kemi parë me sytë tanë, kujtë. Në keni parë me sytë tuaj. Qëpa ndodhe me ambulancën? Sepse po transporton të një tjetër të smurë. Atë unë nuk e vërtetoj këtë gjë. Njerëzit thonë që nuk ishte të smurë brenda. A i bandë njerëz i mërë të post, a djerë që kur ishim neve më rallë i mërë të post dhe i njështë të mdoganë. Dhe ka dhe video që policia u mërë të pastaj makinën dhe i qënë të ndugonë. Unë nuk e vërdëtoj do të këtë veprim, nuk i kam parë me fjalë me sytë e mi që a kishte, a s'kishte dyke brenda ambulanca, nuk e di me fjalë. Ti vetë ke parë gjë me sytë tuaj, ambulanca ndaloj, besoj, kure pasë e qëpar ndodhi? Ambulanca ndaloj, po nuk i kisha vëmenjen që të shikoj ambulancën bërdesha që unë i... Ishte i shtyrë, po është nuk... Në këto momente, takove shoferi në ambulancës? Asë njëri s'kam takuar. Asë njëri, e një, sot e një?
Po shoferi besoi se ka ndaluar makinën siç po pohoni, besoi se ka zbritur dhe e ka parë se çfarë ka bërë. Do ka, ai ka zbritur, unë nuk e di, nuk e kam parasysh shoferin, një person më kujtohet, unë tani nuk e di kush ishte, ai ishte ai që solli e çovi çunin tek spitali apo ishte tjetër? Një person më kujtohet që ishte një imbusër e zmerë, rreth 50-at, prafërsisht, po nuk jam i sigurt, a ishte ai i ambulancë tjetër që çovi çunin, apo ai që goditi çunin nuk e përcaktoi dot. Zotë Nik, ju i keni parë lajmet kur është folur pikërisht edhe për masën e sigurisë, për aksidentin, më pas, jeni munduar ta identifikoni personin që është shfaqur në media si shoferi ambulancës? Nuk e kam parë, nuk e kam parë fare. Ato video ato ditë unë... Jo ato ditë, më pas flasë, ato ditë... Më pas unë nuk kam parë, me fjalë, nuk kam parë lajme fare, me fjalë gjërë sot që ditën që më ka gjithë kjo fatkeqësi, e gjërë sot unë nuk kam parë lajme fare. Pra, ju nuk e dini në qofë se ka qenë shoferi ambulancës që ka ndaluar ambulancën, këto e ke parë, por që ka zbritur, ju ka dhëndimën, ka qenë ai që ka shoqëruar fëmin, nuk e mbani mend këtë detaj. Ai që ka zbritur nga ambulanca me gjithë një tjetër që ishin brenda që kanë godit fëmin, nuk e kanë prek fëmin me dorë u thira, merë një fëmin, nuk e kap njës njeri, për sy që unë kam gjuar që kur goditit një njeri, dhe tjenë personat... Apo sa fatë për atë punë që ta kapën që mund tjetë njetë personi dhe nga levizet që e kapë që e bënë nuk është mjerë dudisë, me pak fjallë dudisë që si ta kapën. I po, janë personat të specializuara edhe për transportuar një të aksidentuar dhe këtu ke absolutisht të drejtë. Mirë, zoti Nik. Dhe nuk e kapjes njeri, atim nuk e kapjes njeri, e kanë kapë minë mas 3 minutash. 5 minutës më se irë dhe ambulanta tjetër. Në qëfar gjëndi ishte djali në momentet e përplasjes? Djali ishte, mos temi mbaruar, përderë sa ja i vuri dhe rotat, si për nuk ishte në shpresat komplet kret të pakta për të jetuar. Po mirë, nga i moment që ka ndodhur tragedia në familjen tuaj, që nga ka shokuar gjithve, dhe deri në këto momente që flasim, shoferi ambulancës, familjar të ti, apo persona që kanë qënë ambulancë janë përgjegjës për këtë aksident, a ju kanë kontaktuar të paktën për të shprehur ngushëllimet apo pendesën e tyre? Asnjë. As nga familja, as nga shteti, as njeri më botë nuk më ka marrë mua për këtë rast në telefon. Nga i moment që fa ndodhi me voglushin? Ju e morët? Po? Vajtëm shpital në tërguan ato që në tërguan që nuk quni nuk ishte me njetë, që për momentin ato më thanë pyta, në moment që hyra në shpital në kam vajtëm me makinë e policisë, më ka qënë policia mrapa. Po? Që unë po prisja qunin tjetër, po merja qunin tjetër dhe dokumentat, ka që policia në spitali, hyrë në spitali një infermire dhe në ambulantë që kanë qunin nuk kishin as oksigen, as infermire. Infermire ishte po në qëndërovi para me soferin, me nusja, me fmin, ishte brenda në ambulantës me fjallë vetëm nusja me fmin. Qëfar të bashortja juaj, kur ka ardhur vdekja e voglushit? Po, jo thonte që ishte një jetë që kur të ashtu, po nuk ka qenë, edhe kjo s'ka qenë gjenje për ta kuptuar që ka qenë shukuar. E traumatizuar, po. Po. Pra, ndimën e dha me njëherë një ambulancë që ka ardhur me minuta vonesë, thoni ju, jo ajo që ka bërë aksidentin, dhe ka qenë bashortja që i ka shoqëruar, ju nuk jeni në gjendje, më thoni sot, a ka qenë në jetë voglushin momentet e para dhe kur ka ndruar. Skeda e vdekjes besoj se e thot një gjë të tillë, kur ka ndruar jetë? Thëmë vërtetën, nuk e kam... Nuk e tini. Nuk e kam shiku, po doktori më ka thënë që fëmia ka vajtur pa jetë në spital. Ka vajtur pa jetë në spital, por ju e konfirmoni që ka pasur shenja jetë në momentin e përplasjes, e goditjes. Në momentin me që a thotë nusje që ka pasë ndorë, ku i thënë makinë që ka qenë me të,
e vetmja që ka qenë me të e me fjallë, si as infermira që s'ka pas brenda, as oksigen, as gjenë, ambulanca ka qenë vetëm një, që kur i sufën për jasë, një gjithë tjilë ka qenë për brenda, pas një ndim, speci, i themi, as gjë. Nuk që thonte që aji ishte në mjetë, thonte. Ju e mbani mund, zotinik, kur keni mbritur ju në spital së bashku me djalin tjetër? Po. Mund të ma përshkruash pak, çfarë përjetove në ato momente? Momentin që hyra në spitali, pava infermierën që ishte në ambulancën që kanë transportuar djalin. Edhe i them, e vetëm ja gjoj, i them, quni jeton? Më thot po, i them përsëri, po më thot, jeton. Pastaj, unë kisha dhe fëmin qunin që dhëtë që mos të na shikonte një pavërsi se aji e ka parë gjitho levizje, gjitho gjë që u bë. U mundoj e gjitho gjë për që të forcoja për qunin që ishte mos të kishte probleme. Mos përjetonte edhe ai një dramë dhe goditje. Mundoni të ta lehtësoni situatën, por që sa vjeç është djali tjetër, zotinik? Djali bën 12. 12 vjeç. Për 4-5 muaj, po. Për 4-5 muaj, dhe unë uroj të ketë një jetë sa më të gjatë. Ai ka parë gjithçka, jeni munduar të bëheni forcë siç jeni bërë edhe sot në fakt për të mos përjetuar, megjithatë ka qenë edhe bashortja juaj në kushte jo të mira në momentin e mbritjes tuaj në spital, apo jo? Po, dhe jo, ka qenë në oksigen. Më pas, kush ja u përcolli lajmin dhe kur ja u përcollën? Më pas, mas 10 minutët që kam hynë në shpital, para fërsif që mu minutët mu dukshin orë atje, ka dalë doktorit dhe më ka thënë që të quni, kam baruar. Atëherë, ishte një përmonje, ja, zëshmoni është të vestirë një gjënë tepër e vestirë, që që të përbaloja një gjënë tjelë, që nga njëra onë kisa qunin e vdekur, tjetër ishte qunin, si tja përskruja qunin që ishte i... që jeton të si të gjënë mënyrën, si tja thoja. Apo nga onë tjetër që nusja ishte... shokuar dhe jo, me oksigenën e gjitha. Ishte një moment tepër vështirë, që i pa përbalusur, ku i thonë. Ja të shukur një është vështirë. Dhe për këtë që ju kuptojmë, zotinik, unë do doja të ndaja dhe detaje të tjera, por do donim që gjithë të bënim një frymarrje në këto momente, ju të mblidhni veten. Thash edhe njërë, ju po të regoni jo vetëm detajet horror të ati aksidenti, por një kohësisht në do të flasim edhe për mënyrën se si më menagjua dhimbja në familjen tuaj. Thash, ju keni dy ditë që keni mbritur në Greqi, në basi rezultuat edhe pozitiv me COVID-19. Dhe kjo bëri që dhimbja të ndajmë më dysh për cilat ne do flasim pak më vonë detaje për sëri rënqethë dhe kuptohet që kur flasim për humbje jete me të tila rrethana, kur prindri rrëfehet se si ka humbur fëmijën, kjo është edhe dhimbja më e madhe për çdo individ, prandaj edhe emocionalisht e kisha të vështirë të ta prezantoja temën e sotme, por edhe për ta vazhduar më tej bashkëbisedimin me zotin Nik, kemi pas komunikime të vazhdueshme me të, e dia që do ndodhte një emision emocionalisht i ngarkuar, megjithatë do mbledhim veten për të folur për detajet të tjera të kësaj historie, por edhe për të nxjerr mësimet tona nga gjithë kjo histori. Ndjerim një hapësirë shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak. Mi
Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Kemi mbyllur një pjesë të parë me emocione të forta të asaj çfarë ka përjetuar familja e voglushit 10 vjeçar i cili gjeti vdekjen me datën 15 gusht, teksa pristet udhëtonte nga Shqipëria së bashku me familjen, me nënën, babain dhe vllain nga Shqipëria drejt Greqisë. Ambulanca e goditi sipas babait 30 metra dhe më pas e ka shtypur përsëri me dy rrotat e krahut të majt. Detajet të cilat të bëjnë të reflektosh, të trondisin, të nxjerrësh mësime nga gjithçka që ka ndodhur, jo vetëm që ishte tragjike pritja me ditë të tëra me rradh kilometrike e emigrantëve shqiptar që udhtonin nga Shqipëria drejt Greqisë, por kjo shënoi kulmin e asaj që ndodhi në ditët përpara se të mbushej edhe data 17 gusht, një moment që shteti i fqinë grek kishte vendosur rregulla të reja për COVID-19. Kjo bëri që shumë qytetarë shqiptar të arrinin fluksin e tyre për të udhëtuar nga Shqipëria drejt Greqisë. Do të flasim për tjera detaje. Thash, kjo familje dhimbjen e ka ndarë në dysh, sepse djali 12 vjeçar dhe nëna udhëtuan drejt shtetit grek, por ndërkohë babai ka rezultuar pozitiv nga COVID-19, nuk dihet se ku është infektuar babai zotin Nik, të cilin e kemi në një lidhje të drejtë për drejt Skype nga Greqia, dhe prej dy ditësh ai është bashkuar me familjen dhe aty vendosi të flasë ekskluzivisht në televizionin News 24 për studion e emisionit Me Zemërtapur. Lidhemi edhe një herë me zotin Nik. Zotin Nik, më dëgjon? Po. Shpresoj ta kemi rimarë veten, nuk rimeret vetja shumë shpejt, por gjithsesi do qëndrojmë të fortë, edhe për çuar ndoshta drejt finalizimit, drejt gjetjes së të vërtetës për atë çfarë ka ndodhur me ëngjëllin tuaj. Dua të ndaloj pak në një tjetër moment delikat, mënyra se si ja keni komunikuar bashkëshortes, e cila ishte në oksigjen dhe kuptohet që ishte në një moment shumë të vështirë edhe djali 12 vjeçar. Situatën, si ja shpjeguat? Menusëm ishte pritik më letë për sëse para se kishte gjithë ato dhimje, gjithë ato mërzi, nuk u lëshu shumë, nuk merdhe me shatë që të t'ja sill shumë për të kuptuar se dinte dhe jo, jetë në pyse gjithë një që është një jetë, është një jetë, qa bëhet me qunin. Po ajo që me lodhi më shumë ishte qunin me fjallë që do të gjenë një mënyrë të veçantë që t'ja thoja. Dhe vetë një mënyrë që merdhe ishte t'i thoja që këtu e këtej do të qëndrojmë të fortë të dy bashkë dhe do japim forcë njëri të tretë për të përballuar çdo gjë, themon. Atëherë më thotë çuni, thotë Samueli. Samueli nuk jeton. Do të përballojmë bashkë me fjalë dhimin, do i japim forcë njëri tjetrit të tre bashkë tani, që Samueli nuk jeton, në ka lënë. Ishtë një moment jetë së kënjështë i vështirë. Qëfar tha djali në ato momente, zotin Nik? Djali kanë vajtur dy ditë dhe nuk ka folur asë asgjë. Dy ditë së folur asgjë, vetëm një fjallë që më ka folur. Më ka folur më rrugë që po ikim për shpi me fjalë me viktimen, me gjunin. Dhe më ka thënë, baba, ju bëni qatë doni, po unë do vim në varrimet e vlajtë. Atëherë i them, do të marrë babi edhe ty në varrimet. Ju riktheheni, zotin Nik, në familje, kryet ritualin mortor, gjithçka pastaj dije se çfarë ndodhi dhe mbas një jave ju keni rezultuar pozitiv me COVID-19
dhe u detyrua të qëndronit në Shqipëri deri përpara dy ditësh për të bashkuar me familjen. Besoj edhe ajo ka qenë një moment shumë i vështirë ndarja me djalin 12 vjeçar dhe me bashortën. Pas shumë e vështirë ishte dhe ajo. E vështirë ishte dhe gjenja para që t'iktim në shtëpi që nuk kisha asnjë ndihmë nga asnjë person atje në spital para që t'iktim atje. Unë nga spitali nuk mora asnjë ndihmë as për kofomën që ta qonë të spitali me një ambulancë, me një diçka. Nuk ishte gjë kret e pa pritur nga ana ime që nuk e mendoja kur i gjë tillë që të ndodhte dhe mos të pyeste një njeri se ç'a nevojët kesh për të ndihmuar diçka më të mesë, se neve gjithmonë udhtojmë, po nuk udhtojmë që nuk jemi nga ato njerëz që një të kemi një shumë leks me vete për diçka. Por asgjë nuk u përgjigj asnjëri, ajo ishte gjë prap shumë e vështirë. Sikur të dilte një person dhe të thonte për një ndihmë, një diçka. Asgjë, çdo gjë u bë nga lëvizjet e mia. Pra, keni qenë të detyruar nga momenti i tërheqjes së trupit nga spitali Gjirokastrës për ta transportuar drejt shtëpisë tuaj në qytetin e Lezhës, gjithçka me financimet tuaja dhe asnjë lloj mbështetje, thoni ju, edhe ky një moment tjetër tragjik. Nga asnjë njeri, vetëm nga ta afërmit që më kanë ardhur atje pranë. Nga asnjë njeri tjetër nga shteti, nga dikush. Mirë, do doja të ndaloja pak edhe përsa i përket ekspertizës mjeko-ligjore për goditjet që ka pasur Voglushi, ekspertiza dhe kyria vëndit të ngjarjes në vëndin ku përplas Voglushi me ambulancën. A mund të më thuash ti si prind, sot, ke diçka në dorën tënde që mund të ndashmene përsa i përket kyrisë vëndit të ngjarjes dhe ekspertizës mjeko-ligjore, nga se e shkaktuar vdekja? Unë nuk kam asnjë informacion nga kjo që thoni juve. A jeni marrë në pyetje, zoti Nik, ju dhe familjarët tuaj, dëshmitarët e asaj ngjarje të rëndë? Unë thjesht i kam dhënë atë ditë policisë një informacion se si ndodhi ngjarja dhe asgjë më tepër. Vetëm unë kam dhënë një informacion se si ka ndodhur ngjarja, asgjë më tepër. Nuk kam marrë në pyetje as telefon, as gjë, as njeri tjetër që në momentin që ka... Që në momentin që kam dhënë informacion në atë ditë në spitali, që jam dhe policisë. Pra, në ambjendet e spitalit i ke dhënë një dëshmi tek policia që kam britu në ato momente tensioni që nuk duhet ta kishin marrë kurse si dëshmin tuaj, sepse ju keni qënë të tronditur, do flasin specialistët e studios, avokati dhe psikologu, a ishte kjo mënyra e dur për t'ju pyetur, por gjithsesi ju thoni që ndim financiare nga shteti nuk keni pasur dhe ky ka qënë një moment tjetër tragjik. Asnjë cent që themi neve s'kam pas as që të më pyesi dikush për këtë temë, jo që të më ndihmoj dikush, as që të më pyesi dikush, them nga ana e shtetit. Që njerëz marrë në spitale njëra tjetra të pyesin mirë ku i bjen këto, i themi neve mirë ku i bjen këto gjëra, që janë gjëra jashtëzakonisht të rënda, vetëm ai që i përjeton, a i e kupton, i ka përjetuar, a i kupton. A mund të më thoni, zoti Nik, shpenzimet e varrimit dhe gjithë shka tjetër, kur u kthyet në Lezhë, kanë qënë shpenzimet tuaja familjare, apo dikush i ka mbuluar ato? Gjitha kanë qënë familjare dhe tafërmet mi. Të kuptoj. Gjitha kanë qënë familjare dhe tafërmet mi. Mbuluar, asë njeri tjetër, s'ka mbuluar një 10 leks që i... Asë ndim ekonomike nga shteti, nga qeveria? Jo, asgjë. Ato ishin thjesht sa publikime që bëri Edi Rama në faqe sociale.
Asgjë, unë nuk kam marrë asnjë ndihmë, asnjë gjë më vogla në këtë mes. Vetë, jeni interesuar në prokurorisë se si po vijon çështja? Jo, nuk jeni interesuar. Nuk kishëm ato marrëdhënie që të mersha me ato punë për arsye që më gjeti dhe nuk kisha guximin, kurajën, forcën që ta shpjegoj, që të vetë të ndjek gjëra të tilla. Ju nuk e dini se për momentet e para, me ajsa janë shtrirë hetime deri në këto momente, se kush është shpallur fajtor për atë aksident automobilistik? Kush është fajtori? Se do bëhen ekspertiza vazhdimisht, do bëhen hetime përsëri, besoj. Jemi në hetime sipër. Nuk di asnjë gjë në këtë mes. Në lidhje me drejtuesin e ambulancës, në qoftë se është lënë i lirë, masa e sigurisë me të, burg pa afat, detyrim paraqitje? Nuk di asnjë gjë në këtë mes. Nuk dini absolutisht asgjë. Thjesht diçka kam dëgjuar për 2 javë, nuk e di, e kam lexuar një faqe që është bërë që ka ata të thosin që kemi qenë edhe prindërit e familjes, ku neve që kemi qenë asë një nga të afërmit, jo unë, jo, po asë të afërmit mi që kanë qenë, dhe të thosin kanë qenë edhe të afërmit, dhe është lenë në burgim, para burgim nuk e di se si kishtit. Me që a thonë është brenda, nuk kam ide, lexuar e kam këtë një faqe para 2 javëve. A do punoni për të zbardhur e vërteta, a do bashkëpunoni dhe a do interesoheni ju si nga hetimet që do krye prokuroria, dalja një vendimi të hetimeve, më pas gjykimi gjithë kësaj çështje? Unë do e ndjek këtë çështje që në fund, nuk bëhet fjalë. Në këtë mes kam vënë avokatin tim që du të ndjek këtë çështje që në fund. Okej, ndalojmë pak edhe tek momenti tjetër i ndarjes së familjes, ku dhimbjen e keni kaluar të veçuar, sa i vështirë ishte, zoti Nik? Ajo ishte jashtë zakonisht e vështirë, por fatmirësisht kam pas pranë njerëz të afërm që më kanë ndihmuar, përveç menushen dhe djalin që kanë ardhur këtej dhe i kanë ndihmuar me çdo gjë, ishin në të afërm. Po. Por i kanë quar dhe psikolog, nuk e di a them mirë shqip, psikolog. Po, psikolog, po. Dhe edhe unë nga në tjetër, ande që isha kisha prapë të afërmit e mi, që nuk më linin kujthoj një sekund vetëm, që ndronin pranë, për çdo gjë të munduar kujthoj me më dhanë. Duke qënë se jeni në terapi dhe duke asistuar nga një psikolog, si është gjëndja juaj emocionale? Flasë për bashorten, për djalin, se gjëndën tuaj po e kuptojmë paka shumë. Ato janë në gjenje të lodhur, janë shumë nusja, se do mos quni mundohet me kaluar, kishin fëmija gjatë larve dhe kanë pas pranë gjithë kohën, në munduar t'ja largohen e t'i rrinë pranë për çdo gjë. Po nusja prapë që prapë edhe me psikologë është shumë në gjenje të lodhur, gjithë ditë me tuk ja ku i themi, tu përplas. Një gjendje që është jashtëzakonisht e vështirë që ta përballosh në shpinë një familje. Ribashkimi juaj për para 2 ditësh, zoti Nik, besoj se do t'i japi forcë dhe kurajë për ta përballuar gjithë këtë fatkeqësi që s'kemi fjalë për ta përshkruar. Megjithatë, ju jeni bërë i fortë që në momentet e para, do bësh i fortë, por edhe bashkëshortja tashmë së bashku me djalin dhe të tre bashkë mund t'ja dilni. Gjithsesi, ngjarja është shumë tronditëse, shumë e fortë. Ti e ke një apel për cilin unë do të pyes në fund të këtij emisioni, por shikoj që vazhdimisht edhe avokati ndërmjet si zoti Ylli Kameri ka komentet i ti, por edhe psikologu Eduard Tafe. E filloj fillimisht me komentin apo pyetjet e avokatit. Avokat, besoj edhe për ju në gjithë të vite bashkëpunimin që kemi bashkë, është një nga temat më të vështira. Një nga temat më të vështira, dhe është shumë e freskët
ngjarja tragjike, i shprehim mushlimet e mia zotit Nik Ndoj. Mushlime zoti Nik, mushlime bashortes tuaj, edhe familjes tuaj, edhe të afërmve që ju kanë qëndruar pranë. Faleminderit. Ngjarja është tragjike në gjithë aspektet. Mënyra se si ka ndodhur, pozicioni ku jeni gjendur ju edhe viktima, sjellja e të gjithë, po themi spektrit që ka hetuar apo që ka marrë pjesë në ngjarjen tuaj. Unë ju përgëzoj ndoshta për kurajon edhe fuqinë që keni gjetë për të marrë një avokat për të siguruar mbrojtjen ligjore, për të siguruar ndoshta një pjesë të dëmshpërblimit për dhimbjen morale, për dhimbjen shpirtërore që është shkaktuar. Është një drejtë juaj ligjore për të kërkuar procedimin e fajtorit, për të marrë me gjithë informacionin e nevojshëm. Ndofta pyetja ime ishte në sensin që aksidenti ku që ka ndodhur, domethënë ambulanca po shkonte për KKV apo po kthehej domethënë nga pika kufitare. Nuk arritë nga KKV-ja, po vinte drejt Gjirokastrës. Nga KKV-ja drejt Gjirokastrës, pra ishte në korsinë e vet. Ishte në korsinë e vet, po, me pak fjalë ishte në korsinë e vet. Po, djali, viktima, ndodhej në korsin e ambulancës apo në korsin? Djali u ndodhej në korsin e makinave të parkuara. Ndodhej. Dhe ka qenë fatkeqësit, kur që djali ka prerë rrugën? Unë asnjëherë nuk i themi gjë tillë. Apo qa ka... Nuk e vërtetoj që unë kam qenë me sy në fëmijë. E kam po fëmijin me fjalë që ka qenë i ndaluar për brim makins. Ka qenë më vitë barë dhe tutje fëmija. Kuptoa. Ngjarja është tragjike, sepse në relacionin tuaj dini gjëtëmën për në një akt ekspertimi që është kryer nga organet e policisë rrugore. Nuk kam marë asë një informacion në këtë mesë. Ato besoj që këto ditë në vazhdim do i zbuloj, do i marrë avokati. Atëherë do doja t'i bëja një pyetje, zoti Nik, nga momenti i aksidentit deri në momentin e marrjes së trupit të voglushit për ta çuar drejt banesës së tij të fundit, mund të na thuash sa ishte ky afati kohor? Atje ishte qëndrimi im në spital. Me pak fjalë. Po, nga momenti i aksidentit, qëndrimi, verifikimi, për gjitha verifikimet, sa të zhdashur? Ty apo... Ajo ka vajtur 7 orë, 7 orë e gjysëm, neve kemi hyrë në spital nga ora 10 e gjysëm, 11 pa ca. Po? Kemi dalë rrethor 6 me kufol me fjalë nga vendi që ishte fëmija, që s'po më vjen në emri. Ju kuptova. Mirë, avokat për ta përmbledhur, pra paka shumë e kemi idenë se çfarë ka ndodhur, e tham fakt disa detaje, nuk kemi ekspertizë, nuk kemi skedën e vdekjes, do të thonë për ta komentuar nga ana ligjore. Zotria thotë që unë do interesohem. Normalisht çështja ka nevojë për një hetim plot edhe gjithanshëm, gjë për cilën zoti Nik ka caktuar një mbrojtës, edhe normalisht ai do marr informacionin e nevojshëm. Nga ana ligjore, pikë së pari, hetimi duhet të shtrihet shumë larg, që do të thotë në rrethana që duket sikur nuk kanë lidhje me aksidentin, pasi kemi të bëjmë me një aksident rrugor, dispozita e kodit penal e parashikon në mënyrë të shprehur se si veprohet domethënë këto raste. Çfarë ndodh kur kemi një aksident rrugor me pasojë vdekjen? Kodi penal është i qartë për këtë ngjarje. Por rrjedhimisht besoj domethënë që hetimi duhet shtrihet shumë më lart. Pse them këtë? Sepse kemi të bëjmë me një ngjarje që ka ndodhur në muajin gusht, në një muaj domethënë ku të gjithë emigrantët vinë në Shqipëri dhe sistemi rrugor shqiptar është i degraduar, është jashtë parametrave dhe standardeve europiane, pra në Shqipëri vinë turistë dhe emigrantë që jetojnë në vendet huaja dhe gjejnë domethënë një kaos ose një trafik apo një situatë e cila nuk menaxhohet drejt nga strukturat posaçme shtetërore, autoriteti i mirëmbajtjes rrugëve edhe autoriteti edhe policia rrugore. Çfarë do të them? Pikë së pari kemi të bëjmë me një rrugë e cila ka pas trafikun e rënduar, e ka pas trafikun e bllokuar dhe duhet kishte mjetet sinjalizuese për të gjithë
personat të cilët ndodhen të parkuar anas karrexhatës dhe njëkohësisht duhet të ketë edhe një sistem sinjalizues për sa i takon sjelljes dhe ndihmës parë që do t'u jepet personave të cilët ndodhen domethënë trafik. Ambulanca, policia, personat të cilët kanë drejtën e qarkullimit në njërën apo në tjetërën kursi duhet të jenë të instruktuar pasi personat në të fënd ndodhen në ndhunë psikologjike, ndodhen në ndhunë morale, ndodhen në ndhunë të kushteve atmosferike, pra kanë të humbur alergjit të trupit, kanë të lodhur për shkak qëndrimit, vapës dhe gjithçka tjetër, të pa ushqyer dhe të etur për ujë, janë më të ekspozuar më tepër se sa zakonisht përballë fatkeqësive. Dhe kjo gjë e rëndon gjendjen e tyre psikologjike që do flasi Eduardi. Po, pikërisht do të thënë. Kjo është ana subjektive kryerjes. Unë do doja të ndalim pak detajin që dha zoti Nik. Domethënë, ju e keni parasysh rrugën e drejtë në Jurgocat, qëndrimi i makinave në Karaxhat ashtu siç e përmendët, me drejtimin për nga Kakavia dhe ato ambulanca që vinte nga Kakavia drejt Gjirokastrës. Djali ishte shumë pranë makinës dhe brenda vijës ndarse nga ana e makinës së babait, paktën sipas dëshmisë së zotit Nik. Çfarë do të themi? Zoti Nik edhe të gjithë portalet kanë shkruar për një fenomen korruptiv. Dërgimin e personave pa rrallë nga jashtë rrallës së mjeteve të karrexhatës drejt postës kufitare për të kaluar kufirin, domethënë më shpejt, bile nëpër portale kanë treguar domethënë edhe një shifër për sa i takon çmimit korruptiv që ishte 100 euro, 150 euro. Ndoshta këto kanë qenë thashë theme, por janë elementet të cilët duhet hetohen dhe disa struktura duhet vendosen domethënë në hetim. Që do të thotë nuk po flitet për një shërbim ambulator, por dyshohet se shërbimi ambulator i ambulancës ka shërbyer për të ndihmuar, për të kryer domethënë një vepër penale dhe për të përfituar nga një situatë rreziku. Atëherë, të ndërpres pak avokat sepse jam e detyruar të dal në një hapësirë publicitare, por le të bisedojmë vetëm një pyetje të shkurtër, ta zgjerojmë përpara publicitetit me zotin Nik. Zoti Nik, këto thashëteme që ambulanca apo makinat e policisë transportonin përkundrejt parave persona të cilët nuk dëshironin të qëndronin në radhë nga Kakavia drejt Gjirokastrës dhe nga Gjirokastra drejt Kakavisë, mund të më thoni pak i keni dëgjuar para aksidentit apo pas aksidentit? Ato në bisede si për atje me njëri tjetërin që kishim kohë për të bizetuar, 24 orë që qëndruem atje, u dëgjonin, u thonin, shumë herë blokon edhe rrugën që u bënin gjera të tila, me fjallë, venim njerëzit makinat mes të rrugës për të bllokuar rrugën. Ju vetë patët një ofertë të tillë apo persona që ishin rreth rrotull makinës tuaj? Rreth rrotull vetëm biseda u bë, se unë nuk kam parë me fjalë. Nuk kam e diçka i fotografi, diçka të ta... Jo, në që të shafruar dikush për të tjoshur edhe ty me familjen, apo persona që ishin rreth rrotull makinës tënde, nuk e. Por ama dëgjoheshin thashë theme të tilla. Dëgjoheshin dhe shumë herë për këtë rast është bllokuar rruga, për këto gjëra është bllokuar rruga, më to 24 orë që kemi qëndruar, është bllokuar rruga atje. Dhe me zori hiqin policia, pastaj për të bllokuar rrugën prapë. E kuptova. E kuptova, zoti Nik, dalim në një hapësirë publicitare, e komentojmë pas pak, mbasi të kthehemi nga publiciteti, publicitet, rikthehemi me njërë në studio. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Dëgjojmë komentin e avokatit, po avokati jemi pikërisht tek rrugët ligjore që duhet të ndjeki kjo familje dhe për t'i bërë një analizë të asaj çfarë ka ndodhur. Atëherë, pra, si që do i përmohem pikës parë, hetimi duhet të plotë edhe gjithanshëm. Ne njerëzit Shqipëri i kemi të ndershëm edhe mbajnë qëndrim reagus ndaj fenomeneve të pa drejta edhe fenomeneve kriminale. Vetëm krimi shfrytëzon situatat caktuara. Rradhët cilat krijohen në rastet tila shfrytëzohen gjithmonë nga personat cilë thyjnë ligjin, cilët duen të thyjnë ligjin dhe një, kjo do tjetë njëra nga pistat e hetimit në cilin dhe më thënë familia zotit Nik duhet përqëndrohet në përmjet avokatit, saj edhe strukturave tjera ligjore. Pjesa e dytë është aftësia e zotit Nik edhe
do të thosha, do ta këshilloja, do të thonë, mediatizimi sa më tepër i gjendjes tij emocionale, sepse do t'i japi një forcë në shërbim të shoqërisë edhe në shërbim të parandalimit ngjarjeve të tjera të kësaj natyre. Pse e them këtë? Sepse ka ndodhur fenomeni, duhet kërkohet përkrahja e gjithë personave të ndershëm që janë ndodhur, domethënë atë ditë, që janë ndodhur domethënë atë situatë, cilët duhet telefonojnë çdo media, duhet publikojnë çdo lajm të sakt, cilin e kanë për sa i takon sidomos akuzës për trafik të personave në drejtim të postës kufitare, kundrejt pagesës apo kundrejt padrejtësive të tjera. Një problem tjetër që është fakti që zoti Nik nuk mbante mend se sa persona kanë qenë në ambulancën që ka shkaktuar aksidenti ose të paktën nuk na relatoi këtë fakt. Dhe kjo do të jetë një pjesë tjetër e hetimit për të gjetë saktë se cilët nga personat kanë qenë në ambulancë dhe nëse kjo ambulancë kishte një mjek, pra ishte për qëllime ambulatore, ishte për qëllime mjekësore dhe po drejtohej për dhënë domethënë ndihmën. Një këshill tjetër për zotin Nik edhe për gjithë personat do të ishte që t'japin sa më shumë informacione për sa i takon problemeve që edhe situatave që ndodhin në rrallët e krijuara në Republikën e Shqipërisë. Pse e them këtë? Sepse jemi një popull që nuk kemi dënsin maksimale për kilometrë katrorë në Europë, por ama kemi rradhët më të gjata ku do të më thonë ku shkojmë për të pagu dritat, ujen, shërbime postare, në banka, dhe për të mos të thënë, do të thonë, sidomos të periudhën e gushtit, në pikat kufitare, edhe në shërbimet shtetërore, cilat janë të tej mbushura dhe të tej populluara. Aq më tepër që ka qenë edhe situata Covidit, situata e frikës nga smundjet, se nuk të themi situata smundjeve, por situata e frikës nga përhapja një pandemie cila është frytzuar patjetër, domethënë për sa i takon presionit ndaj njerëzve të ndershëm, ndaj njerëzve të cilët kanë nevojat e tyre. Zoti Nik e kuptoi jashtëzakonisht mirë, ai është një emigrant i ndershëm, punon në Greqi, punon me djersën e ballit, falënderoj shumë personat cilët ju gjenden krah, personat cilët e mështeten, edhe nuk kam asgjë tjetër përveç se ta mështes edhe ta falenderoje, të jap kurajo që të vendoset në shërbim shoqërisë. Mediatizimi i gjendjes së tij emocionale, pasoi një aksidenti shumë tragjik, ajo çfarë ka ndodhur në sy të shumë emigrantëve të cilët prisnin rradh kilometrike, por edhe të kësaj familje duhet mediatizuar, është një nga këshillat që dha avokati dhe ndërmjetësi zoti Ylli Kameri dhe për këtë gjë të falenderoj. Megjithatë do të shohim deri në fund hetimet, nuk do ta mbyllim këtu çështjen me zotin Nik, sa herë ai të ketë probleme ligjore të cilat po deformojnë ngjarjen tragjike dhe aksidentin e voglushit, aqherë ai dhe shumë protagonistë të tjerë, personazhe të studios emisionit ton, dyert e këtij emisioni i kanë të hapura për të kaluar më njëherë tek gjendja emocionale e kësaj familje. Emision shumë i vështirë, Eduard, për ne, për atë familje, por besoj edhe për audiencën që na ka ndjekur. Atëherë këshillat e tua. Me të vërtetë është një nga emisionet më të vështira. Fillimisht duhet të shpreh ngushëllime dhe sinqerta zotit Nik dhe gjithë familjes së tij dhe të afërmve. Jeta na përball me sfida nga më të ndryshmet, nga më të vështirat, por ndoshta një nga sfidat më të mëdha është kur ne humbasim një nga personat e afërt apo familjarët. Dhe sa më afërt ta kemi këtë person, sa më fort jet lidhja, aq më madhe është edhe dhimbja. Zotit Nik do i thoja që humbja është e madhe dhe pak thyshme, por njeriu e ka të pamundur të bëjë një kthim pas të këtyre rasteve. Dhe mënyra më e mirë për ta pranuar është ta pranojmë si fakt, ose ajo që ne duhet quajmë pranimi i caktimit të Zotit. Është mënyra e parë për të filluar dhe për ta lehtësuar veten. Duhet pranojmë situatën. Është diçka të cilët është përtej mundësive njerëzore për ta kthyer edhe herë pas. Pavarësisht se ngjarja është tepër rënd dhe ka pas faktor specifik që ka ndikuar. Duhet të themi që është gjendur një situatë e cilë ka pasur faktor, të gjithë kanë qenë faktor stresogen. Duke filluar nga radha dhe pritjet e tepërta, duke filluar nga trysnia dhe stresi që krijohet nga pritjet e gjata, kemi patur nevoja suplementare të cilët kanë qenë gjithmonë në mungesë. Mos harrojmë fëmijët pa ushqyer, mos harrojmë orë të gjata, mos harrojmë fjetë e tepër e vështirë, në kushtet optimale njeriu e ka tepër të vështirë të reagojë dhe pse mund të ketë aftësie shumë të mira përshtatse. Dhe janë të gjithë faktorë ndikues, aq më tepër dhe pandemia dhe distancimi, që njerëzit i kanë përballuar me tepër vështirësi, sepse duhet të ruanim edhe masa dhe distancën nga njëri tjetri. Mendoj që gjitha këto janë faktorë stresogjen që kanë ndikuar kë secili aq më tepër dhe kë familjarët. Një gjë tjetër që duhet theksoj me shumë forcë është kjo që ti jemi shumë kujdesshëm me mënyrën kur e përdorim fjalën faj. Sepse dhe familjarët janë ndier shumë keq kur ndoshta dhe janë etiketuar që prindi kujdes dhe duhet kemi kujdes me fjalën faj sepse çdo lloj gjyqi mund të bëhet.
edhe bëhet nga institucione. Po nuk ka gjyq më të fortë se gjyqi ndërgjegjes apo gjyqi moral që ne i kthejmë vetes duke fajsuar veten, ndoshta për një ngjarje të cilin mund ta kishim kontrolluar. Prandaj që duhet jemi të kujdesshëm. Zotëria e thonë Greqia dhe unë duhet të them këtë, duke qenë që kanë qenë të ekspozuar në ngjarje direkt apo indirekt, nga vetë fjala greke, fjala traumë do thotë plagë ose lëndim. Dhe kanë bërë shumë mirë që ata kanë kërkuar ndihmën e një profesionisti siç është psikologu, sepse ngjarje të tilla kanë nevojë për njerëz, për familjar, për energji shtesë, për një fuqi shumë të madhe gjithë personave të dashur, aq më tepër u kanë vendimin një psikologu që jep një lehtësim shumë të madhe nga ana emocionale, po dhe nga mënyra strategjike se si duhet ta përballojmë këtë lloj situate. Traumat vërtet ndodhin ato raste kur situata godice është shumë më e fortë nga aftësitë e përballimit që kemi ne për ta tejkaluar, për shpërtej energjive tona. Prandaj që mënyra më e mirë, duke qenë se edhe djali ka qenë i ekspozuar në mënyrë të drejtpërdrejtë, ka patur nevojë të menjëhershme që ai të jetë nën kujdesin e profesionistit të shëndetit mendor. Jo vetëm djali, por gjithë familjarët, por kryesisht ai është fëmijë edhe interpreton shumë ndryshe informacione që i jep vetes. Rikthimi në familje dhe bashkimi i familjes përpara dy ditësh në Greqi aty ku jetojmë prej 20 vjetësh, besoj se edhe kjo do jetë një ndihmë e madhe Eduard. Ajo do jetë ndihmë. Që ta përballojnë të tre bashkë edhe ndarja deri diku ka bërë. Tani, bashkimi është një forcë në vetvete, sepse unë do i thoj edhe këtë. Ata me të vërtet kanë pësuar një humje të madhe, po ata janë prindër të një fije tjetër, kështu që duhet të mbledhin forcat për të vazhduar jetën përpara, sepse kanë ende përgjegjësi familjare, kujdestare dhe të dy si prindër duhet të ndihmojnë djalin të rritet në mënyrën më të mirë të mundshme. Në gjendjen emocionale psikologjike unë e di që luan në rol edhe zbardhja e të vërtetës. Pa ato devijimet që jemi mësuar tashmë të dëgjojmë, jo vetëm për aksidentet rrugore, por për gjitha veprat penale. A ka mundësi që kjo e vërtet ti lecoj sa do pak këta familjar? Do ishte një lecim vetvete, sepse tim i plot dhe i pandshëm. Patjetër, do ishte një lecim vetvete sepse është një ngjarje e cila ka marrë përmasa edhe institucionale, edhe janë përfshirë gjithë organet e shtetit, aq më tepër edhe për vetë ato që kanë qenë pjesë e kësaj ngjarje, duke filluar dhe se po themi ambulanca, nuk është e lehtë as për shoferin, edhe ai do jetë ndier në një gjendje shumë keqe, edhe shëndeti i atij mendoj që edhe ai ka nevojë për ato ndihmesa të veta, por për gjithë bashkë do ishte një ngjarje zbardhur, një farë lehtësie ndoshta për gjithë. Për gjetur të vërtetën se si qëndron ky rast. Faleminderit Eduard, përpara se të falenderoj edhe zotin Nik që besoj se ka një apel të fundit. Jemi pak me vonesë për sa i përket interesimit të familjes së zotit Nik në prokurori dhe si po vijojnë hetimet që të kishim ekspertizën me mjekoligjore dhe qyrjen e vendit të ngjarjes, çfarë ka ndodhur. Jemi pak avokat me një fjalë, të lutem. Besoj që organet e prokurorisë dhe policia, organet e shërbimit rrugor, do ta kenë fiksuar ngjarjen edhe për sa i takon anës shkencore. Praktika po deri në këtë moment nuk është përfshirë familja dhe ne e dimë që kur nuk përfshihet njëri nga palët, pastaj hetimi shkon si shkon apo ekspertizat shkojnë si shkojnë. Atëherë ne kemi krijuar një sistem drejtësie i cili funksionon shumë ngadalë, nuk i përgjigjet kërkesave dhe ritmit shoqëror, nuk e diskutoj që jemi me vonesë. Hetimet zgjasin me muaj, ka raste që zgjasin edhe me vite. A ishin të detyruar organet kompetente përveç se momentit të rënduar psikologjik në spital në momentet e pare që i kanë marrë një kallëzim babaj se çfarë ka ndodhur, të kontaktonin këtë familje? Me një organet e policisë të rendit rrugor duhet t'i vendosin babajt deklaratën e të drejtave të viktimës, duke i treguar atij se çfarë veprime kishte drejt që të kryente më një herë. Dhe normalisht familja viktimave gëzon të drejtën për pas asistencë juridike, falas asistencë me një hershme të marë pjesë në gjitha veprimet hetimore kur ajo e kërkon edhe ka dyshimet e veta, të kërkoj prova, të paraqes prova, të kërkoj procedimin e fajtorit, të bëj përpjekje për normalizimin e marrëdhënieve. Gjëra që nuk kanë ndodhur, avokat. Gjëra që nuk kanë ndodhur dhe nuk do ndodhin për shumë kohë. Jemi pak me vonesë, jemi pak me vonesë, por gjithsesi ne themi që më mirë vonë se kurrë, tashmë familja duhet të impenjohet me të gjitha forcat për zbardhjen e të vërtetës dhe për shpalljen e fajtorit. Të mos nxitohet askush për të thënë, nëse është drejtuesi i ambulancës fajtor apo voglushi 10 vjeçar fajtor. Zoti Nik, faleminderit avokat. E kemi një apel të fundit drejtuar kujt nga kjo studio? Drejtuar gjithë shtetit që doli dhe foli, që bën verifikimin e gjenjes atje dhe nxorin fëmin fajtor pa ditë gjenjen, pa asgjë për gjysmë ore që u morë vesh gjithë
çështja nxorin fëmin fajtor ato. Dhe kjo ishte edhe një vdekje e dytë për familjen tuaj, por gjysëmore dolën edhe fajtorët e vërtet të atij aksidenti. Po, të kuptoj. Tjetër, fëmija jetë fajtor, kodi rrugor e parashikon në taksative që fëmija i mitur i cili kryen veprimet ngafta në një situatë të tillë ku ka ndodhur, domethënë nuk mund të shpallet fajtor, por shoferi e ka fajin. A e kuptove çfarë ka thënë, çfarë thot kodi rrugor, se ta përmendi avokati, një fëmijë i mitur që nuk kontrollon dot veprimet e veta, kur nuk shpallet fajtor në një aksident automobilistik. Por edhe po, Eduard, në një situatë të tillë. Në një situatë, pra, në një situatë të tillë, po. Situata nuk ka qenë domethënë as pak as optimale, as favorizuese ndaj asnjërit nga personat që ka qenë aty në pritje, se kanë ndet me orë shumë gjata. Kanë ndet me orë shumë gjata dhe kushtet ambientale kanë qenë tepër të vështira dhe secili mund reagoj me sjellje jo duara dhe në panik duke bërë nga më të ndryshmet. Prandaj që nuk mund të fajsohet asnjë nga personat. Ju kuptova. Po edhe marrja e dëshmisë së babait në ato kushte, Duartë, sapo kishte ndodhur ngjarja, nuk e dinte do jetonte apo jo i biri, sapo kishte marrë lajmin e vdekjes. Nuk e dinë se ka pas në person, domethënë, ti stafi që do ta quajmë profesionist për ta lehtësuar herë fillimisht dhe për dhënë një dëshmi. E tha zotria, nuk kanë pasur askund, madje as shtetin për transportuar trupin e të ndjerit, nuk lushit drejt Lezhës. Atëherë, zotinik, e mbyllim apo ke edhe diçka të fundit, përveç se ju drejtove shtetit, që është nxituar që në gjysmëmoshin e parë të kësaj ngjarje. Kemi gjë tjetër? Asgjë tjetër, çfarë kemi? Asgjë tjetër. Pra, do bashkëpunojmë ngushtë, do t'i shikojmë si do vijojnë hetimet, ju me interesimin tuaj, ne me interesimin ton, dhe pse jo t'i rikthehemi fitimtar kësaj çështje, por edhe nëse kemi pak kënaqësi ligjore, do t'i rikthehemi dhe t'i shkojmë në fund të vërtetës. Mirë, ta premtoj këtë gjë publikisht. Faleminderit. Faleminderit. Përveç se t'ju jap ngushëllimet e drejtë për drejta edhe një herë për të gjithë familjen tuaj, për bashortën dhe për djalin, mblidhni forca, të tre bashkë mund t'ja dilni mban. Faleminderit. Qoftë i parajsës Voglushi, faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur drejt për së drejti ditën e sotme me një nga rastet më të vështira të moderimit tim prej 16 vitesh. Ju faleminderit edhe një herë për mesazhet që ju keni dërguar në kohë reale në rrjetet tona sociale. Keni pasur mundësi të na ndiqni jo vetëm drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24 ku na gjeni çdo mesditë në orën 12, por njëkohësisht edhe në live stream Balkan Web dhe në Radio News 24. Në rrjetet tona sociale ju mund të bëni jo vetëm komentet tuaja, por njëkohësisht ta gjeni në Facebook dhe në Instagram, aty bëni denoncimet tuaja. Denoncimet janë të shumta dhe për këtë gjë ju falenderoj, sidomos denoncime që vijnë nga aktualiteti. Prandaj ndodhin edhe intervistat ekskluzive se menjëherë na kontaktoni për të qenë pjesë e këtij emisioni. Për këtë gjë ju falenderoj. Keni të gjitha mënyrat tona të kontaktit në rrjetet sociale, në Facebook dhe në Instagram. Ndërkohë falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online dhe Print Panorama Online për pasqyrimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Mos harroni të gjithë ju që nuk na ndiqni dot në këtë fashë orari, na gjeni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar javën që vjen ditën e hënë në orën 12. Ju uroj një fundjavë të këndshme pa stresë dhe pa probleme.